Jahren tun die Spieß ist in Tmer. Bin hier telefonadet durch die Kech. Qyteti Durrësit është më i dëmtuari nga tërmeti 26 nëntori të vitit të kaluar. Mira, pallate dhe ndërtesa u bën të pabanueshme dhe një pjesë e tyre u shkatërua totalisht. Dhe përpasoi dhe shumica e fondeve që po përdoren për rindërtimin duhet të shkojnë në Durrës. Por çfarë po ndodh realisht në terren? Rezulton se pjesa më e madhe e godinave që duhet të kishin nisur rindërtimin nuk janë as në fazën e themeleve. E të tjera godina që duhet të ishin riparuar kanë mbetur njësoj siç kanë qenë më parë. Bashkia e Durrësit dhe Ministria e Rindërtimit dhe gjithë qeveria çdo javë firmos kontrata me kompani private për rindërtimin. Janë miliarda lekë që po shkojnë në qytetin bregdetar dhe realisht nuk po bëhet asnjë punim. Të vetmet objekte që janë në proces ndërtimi janë ato publike. Por edhe në këtë rast dyshimet për afera korrupsioni dhe abuzime flagrante nuk mungojnë. Me pak fjalë, kontrolli i lartë i shtetit në një dokument të ditëve të fundit thotë se procedura që ka ndjekur qeveria për 7 shkolla që po rindërtohen është kryer në shkelje të procedurave. E për ta kuptuar më thjesht qytetarët, Instituti i Ndërtimit ka vlerësuar se këto 7 shkolla kanë pasur dëme të pjeshme që mund të riparohen me një fond minimal. E ndërsa në muajt e fundit, ekspertët e Institutit të Ndërtimit janë mbledhur sërish dhe kanë arritur në përfundimin se këto shkolla duhen shëmbur dhe duhen ngritur nga e para. E përveç kësaj, Bashkimi Evropian ka dhënë 76 milion euro donacione për ndërtimin e shkollave që janë prekur nga tërmeti. Vetëm një vendim i Institutit të Ndërtimit në Bashkinë e Durrësit bën që miliona euro që duhet të mjaftoheshin për të gjithë shkollat të shkojnë vetëm në ndërtimin e disa prej tyre në Durrës. Procedura e ndjekur në këtë rast hap një tjetër debat. Shkollat që po shëmbën në Durrës nuk do të ndërtohen në të njëjtin vend, por në hapësira të tjera. E ndërkohë grupet të fuqishme në sektorin e ndërtimit janë duke marrë leje për ndërtimin e pallateve në trualin ku ishin më parë shkollat. Këtu kemi të bëjmë një skem që jo vetëm vjedh lekët që ka dhënë Bashkimi Evropian, e duke shumë fishuar kostot e ndërtimeve, por edhe me një plan kriminal për të marrë trualin ku ndodheshin shkollat e për t'ua dhënë bizneseve private. Zonat ku ndodhen shkollat e Durrësit janë në pikat më të shtrenjta të qytetit dhe kjo shpjegon të gjithë katraurën që është bërë në këtë qytet. Mirpo kjo nuk është vjedhje e vetme që po kryhet në fondet e tërmetit për qytetin e Durrësit. Për fat të keq, bashkia e këtij qyteti ka humbur rolin si institucion që mbron interesat e qytetarëve. Në procesin e rindërtimit, kjo bashki është kthyer në një notere të urdhrave që vijnë nga qeveria dhe nga grupet e biznesit të ndërtimit që kanë futur duart në buxhetin e caktuar për përballimin e tragjedisë. Edhe në ato pak raste ku po investohet, shihet se ndërtimet janë pa cilësi dhe jashtë standardeve. Po luhen vetëm fasadat për të realizuar klipet propagandistike të RTV-s dhe më pas rezulton se ndërtimet janë pa standardet minimale. Dhe një vit pas tragjedisë që mori 52 jetë njerëzish, jo vetëm nuk u dënua askush, por zyrtarët po vjedhin sërish miliona euro dhe qytetarët kanë mbetur pa çati në kokë.